disa sekonda është ka reaguar dhe kreu shtetit shqiptar Ilir Meta nëpërmjet një postimi të bërë në faqen dizurtar në Facebook, ku ka thënë se thellësisht e tronditur nga tërmeti që goditi këtë mesditë ishullin grek të Samosit dhe preku rënd edhe qytetin e Izmirit. Lëkundit e tërmetit u ndjen në 4 shtete, më së shumti në Turqi dhe Greqi, por edhe në Bullgari, por edhe në Shqipëri. Ky është një moment solidariteti njerëzor, por edhe reflektimi për të qëndruar pranë familjarëve dhe viktimave. Në njëkohësisht dhe autoriteteve të Turqisë dhe Greqisë, të cilët janë përballur me dëmet e shkaktuara nga ky tërmet. Njëkohësisht ka qenë dhe presidenti Erdogan në Turqi, i cili ka bërë 2 postime, një në Twitter dhe një në Facebook, ku uron që Izmiri të bëhet sa më mirë së shpejti dhe uron që gjithë të jenë mirë njëkohësisht. Ne jemi me qytetarët tanë, të cilët janë prekur nga tërmeti. Ne do të marrim masa, të cilat do të jenë të përkushtuara për të rregulluar këtë situatë, duke nisur punën tonë me çdo institucion, duke përmendur dhe ministrinë në këtë rast. Ka patur shumë postime në rrjetet sociale të njerëzve të cilët e kanë parë nga afër tërmetit, por edhe kanë rishpërndar çfarë kanë parë, sikurse vihet tre edhe nga një postim tjetër i bërë në rrjetet sociale, pamje nga rënja e tërmetit në Izmir, sikurse vihet tre shumë ndërtesa janë prekur dhe sikurse duket lëvizjet nga lëvizjet e cilat janë përqendruara është shkërmoqur e gjithë ndërtesa e cila duket në rënje. Një person tjetër, përveç personave të cilët kanë reaguar, kanë qenë dhe shumë media të ndryshme të cilët kanë dhënë dhe pamje, sikurse vihet tre dhe në këtë video të postuar nga Sky Alert, vihet tre që një pjesë e qytetit jo vetëm që ka padur disa dëmtime, por edhe është mbushur nga rrjedhje të cilat kanë ardhur nga vetë deti e gjë. Për sa i përket Ragip Solu, i cili ka qenë një prej korrespondentëve në Turqi, i cili ka raportuar ko pas kohe çdo ngjarje dhe gjithashtu dhe video nga zona, thotë që një pjesë tjetër nga rënja e këtij tsunami dhe këtij tërmeti në Turqi dhe duke treguar edhe një herë pamje, duke thënë që është një situatë mjaft e rrezikshme, sikurse vihet edhe në foto. Pjesa e qytetit e Izmirit duket që është pushtuar tashmë nga shpërthimet e bëra nga vetë deti e gjë dhe duket se jo vetëm një mobiljet, por edhe pjesë nga shembjet të cilat kanë ndodhur të ndërtesave po lundrojnë mes qytetit. Gjithashtu ka patur dhe reagime të tjera për të personave të cilët kërkojnë dhe thonë që Allah na ndihmo, duke kërkuar dhe njëherë dhe ndihmën nga Zoti, sikurse vihet në shkrimet që cilët kanë bërë në rrjetet e tyre sociale, vihet edhe situata e cila është kaotike, njerëz të cilët vrapojnë për të gjetur qoftë edhe njerëz të tjerë të cilët mund të kenë qëndruar dhe mbetur në rënoja, sikurse vihet edhe nga pamjet, duke që ndërtesat janë shkërmoqur dhe dëmtuar në masë shumë të madhe. Personat e tjerë kanë reaguar dhe një postim i cili ka ardhur nga korrespondenti në Turqi, Ragip Soylu, ka treguar dhe njëherë që kjo situatë po bëhet apokaliptike. Vihet tren dhe në pamjet të cilat ka postuar, por njëkohësisht edhe në statusin e postuar në Twitter, që tashmë deti po tërhiqet, duke treguar që edhe njëherë situata sikur po përmirësohet gjatë këtyre minutave. Vjetër edhe nga pamjet, pjesa e cila më përpara ishte mbuluar nga deti, deti tashmë është tërhequr dhe duket pak më e qetë se sa ishte pak më përpara. Gjithashtu një postim tjetër në cilin thotë që kjo është çfarë po ndodh në brigjet e detit turk nga Sen Breslin, i cili vjet re dhe pamja në të cilën vihet re edhe sikurse duket në këtë video, pamjet të pjesës së bregdetit turk. Pamjet dëshmojnë që tashmë duket se situata po e merr veten, pra deti po tërhiqet dhe vetëm kanë mbetur rënoja e shumë ndërtesave të cilat janë shkatëruar nga ky tërmet, por gjithashtu edhe nga tsunami i cili ka ndodhur para disa momentesh bruna.